Zgjedhjet e 25 majit, urdhëroni? Më falni, zgjedhjet e 11 majit u diktuan që të gjitha nga krimi, bandat kriminale të qeverisë ishin aktive në 10 qarqe të Shqipërisë, në 20 bashki të vendit dhe ato patronuan 30 deputetë të mazhorancës kriminale. Skenat që ju patë në Vorë, ku banda e Xhabaftit diktoi në mënyrë të dhunshme vullnetin e qytetarëve të Vorës, në të cilat zgjedhje kryebanditi Blendi Xhabafti mori vota 10 herë më shumë se kandidati i dytë në lista. Kuptoni vetë se si janë zhvilluar zgjedhjet. Por skena si Vora ishin të zakonshme në një seri qarqesh dhe bashkish të tjera, Durrës, Peshkopi, Elbasan, Fier dhe zona të tjera. Pra, në çdo aspekt, këto ishin zgjedhjet më të grabitura, më të plaçkitura dhe më të dhunuara në tërë historinë elektorale të Shqipërisë pluraliste. Kurrë ndonjëherë bandat nuk kanë pru kaq shumë përfaqësues të tyre në parlamentin shqiptar sa në këtë parlament. Nga veriu në jug, nga lindja në perëndim. Mund t'u them ju se në rreth të Durrësit, bandat punonin për deputetë të veçantë. Tjetër Balla, tjetër Dyrmishi, tjetër ky, tjetër ai. Dhe jo më pak në Elbasan kjo skemë. Po kështu në Fier, Mallakastër. Pra, këto ishin zgjedhje që u sunduan si asnjëherë më parë nga vrasës, serial killer, trafikantë, dhunues, përdhunues. Zgjedhjet e 11 majit u karakterizuan nga blerja publike më masive në tërë historinë e zgjedhjeve në Shqipëri. Zarfi me 100 euro i dërguar në mes fushatës elektorale dhe amnistia prej 200 milion euro gjoba dhe kamata nga viti 2015 deri në vitin 2025. Është blerja publike më e fuqishme që ka ndodhur në historinë e vendit. Dhjetra mijëra hektarë kanabis që u leju, që u dhanë licencat për t'u mbjellë. Çdo bimë kanabis me me prodhim fitimi 1000 euro ka qenë është përllogaritur për blerje votash në mënyrën më të pamëshirë. Punësimi, punë për votë, u aplikua masivisht në këto zgjedhje. Sistemi i patronazhistëve, kriminali i patronazhistëve, i futur në strofulla ose rreth qendrës votimit, ishte një polici terroriste ndaj zgjedhësve shqiptarë. Dy drejtuesit më të lartë të shërbimit informativ kombëtar, zëvendës të drejtores, u morën javë të para me të gjithë regjistrat e rrjetit agjenturor të sigurimit të shtetit dhe aktivizuan atë për karrigen e Edi Ramës duke shkel ligj dhe çdo gjë. Ne po evidentojmë me shumë përgjegjësi krimin elektoral. Ky krim është po kaq monstruoz në diasporë. Ju e morët vesh, besoj. E morët vesh. Se si në kutinë e Beratit për diasporën dilte Partia Socialiste 99.6%. Pra, kemi të bëjmë me Korenë e Veriut. Kjo është e vërteta. Në qoftë se nga Greqia ardhja me postë të zakonshëm çdo ditë para se famëziu krimineli Balla të shkonte me hordhitë e patronazhistëve në Greqi, ishte 1500, 1000, 1300 zarfa. Pas dërgimit të kriminel Ballës në Greqi, çdo ditë kanë ardhur 6000 zarfa, të gjitha të manipuluara. Ju besoj se po i ndiqni numërimin e votave të diasporës, se si ato janë të gjitha me shenjat më të sigurta të falsitetit dhe manipulimit. Thirrja ime është kjo për të gjithë komisionerët që po bëjnë punë me vetëmohim, të numërojnë çdo votë në dëshmi të respektit tonë të palëkundur ndaj atyre që në kushte terrori kanë votuar për opozitën. Çdo votë. Të regjistrojnë dhe të mbajnë shënim çdo parregullsi. Libri i zi i këtyre zgjedhjeve shkruhet me datën 16 në ora 17 në bulevardin Zogu i Parë për të sensibilizuar. opinionin publik botëror mbi krimet monstruoze të përbindshit elektoral Edi Rama, që nuk respekton asnjë rregull, asnjë ligj kombëtar dhe ndërkombëtar për zgjedhjet. Protesta do të jetë paqësore. Ne garantojmë se nuk do ketë probleme që të cenojnë në shkallën më të vogël sigurinë e dinjitarëve që vijnë, por duam që ata ta mësojnë se kanë qenë të ftuar nga një narkodiktator që nuk njeh ligj as moral për votën dhe vullnetin e qytetarëve të tij. Po. Zoti Berisha, Isa Myzyraj nga Ora News. Protesta e datës 16, cila është thirrja kryesore e protestës? Është përsëritja e zgjedhjeve, zgjedhjet qeveri teknike apo cila është thirrja kryesore, pyetja e parë? Tani, siç i shihni dhe po i ndiqni edhe unë e përgëzoj mediat për raportet që kanë bërë, disa prej tyre shumë të çmuara dhe shumë të guximshme. Ne nuk bëhet fjalë kurrë që të pajtohemi me këto zgjedhje. Jo. Të harrojë kush. Ne kemi bërë gjithçka në përputhje me ligjin, sa na takonte ne si opozitë, që Shqipëria të ketë zgjedhje. Tani opozita ka detyrat që do t'i përmbushë me shumë dinjitet, me shumë vendosmëri. Protesta e datës 16 është një protestë në emër të një populli që votën ia dikton revolja pas kokës siç ka ndodhur në Peshkopi. Që votën ia dikton Poja, ia dikton Suel Çela, ia dikton Blendi Xhabafti, ia diktojnë Fir, ia diktojnë bandat në katër anët e vendit. Miqtë që vijnë duhet të ndëgjojnë zërin e një populli që kërkon të votojë i lirë dhe që një tiran, një narkodiktator, nuk i lejon ata, nuk i lejon ata, por përdor të gjitha mjetet e dhunshme për t'u rrëmbyer votën. Ka krijuar shtetin monstër elektoral. Para gjithë botës, para jush, para gjithë botës. Për të shtypur vullnetin e qytetarëve. Ky është fillimi i një beteje e cila s'ndalet më. Pyetja e dytë, ka ende Pra, edhe një herë. Dora dorës do formulohet e gjithë e gjithë strategjia, por zgjedhjet të cilat blihen në mënyrë të tillë nuk ka par toka. Të çosh zarfin me 100 euro, të falësh 2 ditë para zgjedhjeve 200 milionë. Të japish licenca për mbjelljen e miliona rrënjëve kanabis. Për votë. Të aktivizosh bandat, siç është evidentuar në qytetet, t'i bën thirrje për konflikt dhe destabilizim. Por ne luftojmë vota, çështja jonë është, lufta jonë është për votë. Ne nuk mund ta imponoj kush, kurrë, në këtë mënyrë. Jemi forcë politike sovrane. Jemi forcë politike sovrane. A ka gjë më të turpshme? Shkoni shihni kutin, si në Korenë e Veriut. 99.6% vota për Partinë Socialiste nga diaspora. A mund, a mund të, a mund të pranohen këto? Por të mos u thënë se ne po dokumentojmë gjithçka, jemi në proces dokumentimi. E mbyll duke shpreh mirënjohje të pakufishme për të gjithë ata që kanë votuar. Dhe ftoj që t'i dalim zot votës lirë. Zoti Berisha, ky proces kundërshtimi i këtij procesit zgjedhor do të jetë paralelisht me një proces të brendshëm të Partisë Demokratike për të respektuar statutin që vetë e keni propozuar dhe miratuar, apo do merreni më vonë me proceset e brendshme? Tani, i nderuar zoti Myzyri, Partia Demokratike ka statutin dhe do i përmbahet asaj, po ka disa parime eprore. Dhe në këto parime eprore është vota e lirë e shqiptarëve. Kjo parti nis betejën për votën e lirë shqiptarëve. E kemi nisur, është vazhdon, më fal, vazhdon betejën. Sepse ju jeni dëshmitar. Ju jeni dëshmitar se si në mes të fushatës, një javë para zgjedhjeve, në Valencia, Edi Rama u damkos si njeri që blen vota me lek, me zarfa, blen vota me prokurime, blen vota me kanabis, blen vota me punësime. Të gjitha format e blerjes votës. Ai ju garantoj ju që nuk ka akt dhe gjë në botë që nuk do ndërmarrë për të mbajt karrigen sepse është i zhytur në krime të tmerrshme. Ka luajtur vetë me votën, me rendin, me të gjitha. Zoti Berisha, Joldi Shuaipi, Televizioni Klan. Të gjitha konstatimet që ju thatë për bërjen pis të procesit elektoral të 11 majit, në fakt kanë gjetur janë mbështetur edhe në raportin paraprak të OSBE-ODIHR-it, kur bëhet fjalë për blerjen e votës, përdorimin e administratës, bandat. Por unë kam një pyetje më konkrete. Prit, prit. A nuk i përshkruan që të gjitha këto që i them unë raportet? Po. Po. Kaq, vazhdoj. Pyetja ime ka të bëjë me faktin, si ka mundësi që në Krujë, kur ne e dimë aktivitetin e bandave kriminale, Partia Demokratike ia doli të fitojë dhe përballë bandave. Mos ka vallë ndonjë problem të brendshëm në strukturat drejtuese të Partisë Demokratike? Po, do me thënë, ti do të marrësh, kështu më fal, do marrësh përjashtimin për të rrëzuar rregullin. Po, fare thjesht. Nuk të them se 100% janë aktivizuar. Dhe unë nuk jam policia e shtetit. Unë kam sulmuar dhe do sulmoj dhe do shpall terroriste ato banda të cilat merren me me rrëmbimin e votës. Nuk kam patur asnjë të dhënë se nuk kursej unë asnjë prej tyre, ta dish mirë, asnjë. Nuk kursej njeri. Po të kisha patur të dhënë, por ama, por ama, për të sulmuar, pa bazë nuk sulmoj njeri. Dhe në qoftë se, në qoftë se ndodh, që nga mosinformimi, unë të nesër kërkoj, kërkoj ndjesë. Kjo është, besoj se e more përgjigjen. Nuk kam asnjë të dhënë dhe kam bërë fushatë atje, siç e din, dhe nuk kam patur. Nuk kam patur të dhënë se ato kanë shkuar si kartë, si kështu me, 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 me satër, për të thënë që të pres kokën, po s'bëre këtë, po s'bëre atë. Nuk kam patur. Dhe kot unë nuk mund të flas. Ka dhe tjera banda në Shqipëri të cilat kanë nuk nuk kanë patur aktivitet elektoral. Unë nuk mund të them se kanë patur pse janë bandë. Jo, kjo nuk do thotë. Po bandat e pushtetit. Po, fal një minutë, a e morët vesh ju sa votuan në burgje apo jo? A e morët vesh? Ministri i Brendshëm të gjitha votat me Ermonela Felën, Felon në burg. A ka vend në botë, mor, që arë që votohet ministri i Brendshëm përveç se në Shqipëri? Po se është bandit si ata? Po s'ka diskutim. Po ja kja... Kjo do të jetë temë në studio. Kjo është çështje e gjitha studiove. Ministri i Brendshëm votohet në burg si ylli i burgut, i të burgosurve. 99% e të burgosurve votojnë Partinë Socialiste, rroftë partia që na burgosi. E kuptoni apo jo? Çfarë zgjedhjesh janë këto? Rroftë partia që na burgosi. Pas, kjo është Koreja e Veriut, mor zotëri. 99%. Pra, prisni se do ndëgjoni, por ama beteja për votën e shqiptarëve është betejë absolute. Do fitojë, do të jetë fitimtare. Dhe njëherë thirrje popullit opozitar në protestë kundër këtyre zgjedhjeve të grabitura më shumë se kurrë ndonjëherë. Çfarë dëshmojnë këto zgjedhje? Sa më shumë vjedhin Edi Rama me me grupin e tij, Aq më i aq më i fortë bëhet rezultati sepse krimi shtrohet në votë dhe vota në krim. Ka një raport që e kam denoncuar me kohë, shumë kohë përpara. Krimi në votë dhe vota në krim. Zoti Berisha, Osman Stafa, News 24. Këtë betejë që ju thoni për votën e lirë të shqiptarëve, do ta udhëheqë Sali Berisha si kryetar i Partisë Demokratike apo një lidership i ri i kësaj force politike? Urdhëroni? Betejën për votën e lirë, që ju thoni, pra që do të do të bëjë Partia Demokratike, do e udhëheqë Sali Berisha si kryetar i kësaj force politike apo një lidership i ri? Këtë këtë betejë gjer në fitore ai që nisi dhe e bitisi. Do ta bitisi. E morët vesh. Dhe një pyetje tjetër, vetë zoti Berisha jeni pyetur dhe pas zgjedhjeve të vitit 2023 që shkruat një libër të zi, sikundër e deklaruat edhe sot që do shkruani një libër tjetër të zi, që cilido do të jetë rezultati i zgjedhjeve të vitit 2025, Sali Berisha do të respektonte statutin e forcës së tij politike që nisi me rithemelimin që ju keni kërkuar. Janë dy gjëra krejtësisht të ndryshme të palidhura njëra me tjetrën. Beteja për votë e lirë është betejë për votë e lirë, nuk ka gjë në botë që është prevalon mbi të gjitha. Asgjë, asgjë nuk mund të ndalë Partinë Demokratike në këtë betejë. Ju i patë vetë. Kutitë 100%. Kore e Veriut. E Blendi Gonxhja në Vorë, dëgjojeni pak, në Vorë 5500 vota, i dyti mas tij 500 vota. 10 fish më shumë. Këta kanë rikthyer kohërat më të zeza elektorale për shqiptarët. Shqiptarët do t'u përgjigjen këtyre. Faleminderit.